Le të kthehemi përsëri në app lab në code.org, ku të krijojmë një ushtrim të tillë që nëse ne krijojmë një buton dhe klikojmë sipër saj, të ndryshojë ngjyrën e skrinit. Ne kemi parë disa raste të tilla, gjithsesi po marrim edhe një tjetër. Po I vendos një emër, I them change background. Atëre vendosim një title dhe pasi vendosim title të klikoni mbi komandën save. Po të shikoni, kjo është përbërë nga 3 momente, është kodi, dizajni dhe data. Në pjesën dizajn bëhen komplet editimet e tyre. Pamja. Atëre, këtu jemi në pamje. Le të shkojmë në pjesën dizajn dhe të referohemi një objekti, për shembull po marrim një buton. Po e marr me drag. Këtë buton mund ta mund të vendos një emër dhe butoni ka dhe ID. ID-ja në rastin ton e ka emrin buton 1, kurse teksti do mbartej vetë butoni e vendos emrin change. Ndërkohë mund të vendos si ndryshoj edhe background color. Shikoni që backgroundin ajo e merr në formatin RGB, red, green dhe blue. Po marr një ngjyrë. Dhe në pas këtij butoni po I jap një event. Pra klikojmë. Pra skrini jonë ka emrin screen 1, kurse butoni e ka ID-n buton 1. Mund të ndryshoj edhe ngjyrën e backgroundit të screenit, po marr një ngjyrë të saktuar, pra si primare. Po t'i jap run. Butoni change akoma nuk është aktiv. Le të vazhdojmë përsëri. Nëse klikoj butonin change dhe shkoj në pjesën jo në properties, por në pjesën event dhe t'i jap një insert and show code, ka mundësi të marr mund t'i marr ose me drag, pra mund t'i marr si bloqe ose mund t'i marr si kode. Po t'i jap run, shikoj që me anë të konsolit në funksionin output console e kemi parë, mund të afishojmë thjesht të shikojmë se si mund të funksionojë butoni jon me emrin e caktuar. Ja, nëse ne klikojmë, ajo afishoj si me konsol një output. Dhe le të marrim me drag një set property, pra shkojmë në pjesën set property dhe marrim e vendosim te figura përkatëse, pra brenda funksionit, ku ai do marrë si ID screenin ton dhe detyra e tij është që ai të ndryshojë backgroundin color dhe si ngjyrë, nëse ne po marrim redin, pra ngjyrën e kuqe, dhe klikojmë mbi, pra po jap edhe një run dhe klikojmë buton, ajo do japi ngjyrën e kuqe. Ndërkohë ne mund ta shikojmë edhe si kod. Pra ky është kodi, set property, emri I ID-së së saj dhe emri I detyrës, pra background color, dhe ngjyra do jetë ngjyra e kuqe. Ndërkohë ngjyrën ne mund ta japim dhe me formatin RGB, pra treshën e famshme. Ndërkohë ne mund ta therasim këtë funksion. Nëse unë ndryshoj treshën, për shembull e bëj 250, ajo do më therasi një ngjyrë tjetër. 250.00 ishte e kuqja. Kjo është pjesa e ngjyrës së verdhë. Pra nëse ndryshoj, aty në intervalet do kem numrat midis 0-s dhe 255-s. Pra detyra jonë është që ne të ndryshojmë këto numrat që kemi. Atëherë numrat do duhet që ne t'i marrim në mënyrë random, pra në mënyrë rastësore, që të kemi mundësi të thrasim një funksion që të gjeneroj vetë një kod të mënyrë random. Atëherë le ta shfaqem si toolbari dhe shkojmë në math. Në pjesën math kemi random number dhe kemi kufit, po dhe shikoni, po e marrë me. Dhe duhet t'i vendosit 250 këtë gjë, por nëse nuk e vendos, pra kam vështirësi,
do duhet që ju ta ndryshoni këtë. Atëre, po i jap ose një undo, pra po i jap një undo dhe po shkoj, e ka më mirë të shkoj në pjesën e kodit. Atëre, dragun mund ta bëj dhe këtu. Mund ta fshi atë dhe marr me drag dhe vendos fix tek kur mouse duhet të shkojë tek pjesa e parë. Vlerat që ai do marrë do jetë midis 0 dhe 250 EPS-s, pra që janë 256 karaktere. Dhe këtë tani e marr thjesht copy paste dhe vendos për çdo moment. Pra numrat që do jenë në brendësi të RGB-s do jenë numra që do afishohen në mënyrë random midis numrave 0 dhe 255. Nëse i bëj run, pra shikoni të bëjmë run. Pra këtu e shpamja, pra në form bloku. Ne t'i bëjmë run dhe të klikojmë mbi butonin në change dhe shikoni që automatikisht kjo ndryshon. Këtë detyrë ju mund ta bëni share dhe dërgojeni në Google Classroom. Le ta përshtasim atë në një web design, pra le ta ndërtojmë atë në një funksion JavaScript. Në njërin nga editorët që ju mund të përdorni, siç mund të jetë Sublime Text ose Screamba ose të tjerë, ju do të keni dy skedare, pra index.html dhe index.cs. Ku në index.html do duhet që ju të krijoni lidhje midis HTML-s dhe JavaScript-it. Pra në pjesën e SRC-s ju duhet vendosni index.cs. Më pas, brenda badit, le të vendosni një buton ku si vlerë butoni të jetë vlera color random. Dhe ky buton do duhet të thërrasi me on click një funksion me emrin change. Pra kjo do jetë detyra e indexit.html. Tani le të shkojmë në index.cs ku kemi funksionin me emrin change. Ky funksion kemi beginning dhe endin. Detyra e tij është që duke u nisur nga rreshti numër 2, kemi marrë një variabël ku ky variabël ka për të marrë vlerat, pra si fillim e kemi RGB, pra është RGB-ja dhe klapa. Do duhet që ne në mënyrë random të marrim numrat nga 0 deri 256. Nëse ne thrasim math.random, ajo do afishoj në konsol një numër më të vogël se njëshi dhe është një numër me presje. Nëse ne këtë numër e shumëzojmë me 256, ky do jetë një numër midis 0 dhe 256, por përsëri me një numër me presje. Nëse ne do donim ta rrumbullakosim atë, atëherë vendosim një math.floor dhe e rrumbullakosim dhe marrim numrat midis 0-s dhe 255-s. Secilët nga numrat që do merren si random kam për të ndarë me presje. Dhe në fund fare kemi mbylljen e klapës, pra e ndaj me presje. Ky është funksioni, pra numri i tretë, dhe pjesa tjetër është klapa mbyllëse. Nëse ne e afishojmë në rreshtin 5, pra heqim komentin dhe afishojmë i console.log, do shikoni që do ju afishohet një model ngjyre të tipit RGB. Detyra jonë është që ne të ndryshojmë document.body.style.background color rabart me color. Pra në mënyrë random, body.style.background color merr vlerën nga randomi i saj.